Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjeku çudit botën, zini disa gjete dafine në shtëpi dhe nuk do të vuani më nga ky problem. Mjekësia alternative është mjekësia më e dëgjuar sot në botë, e cila, sipas të ekspertëve, është më efektive se ilaçet ku shpeshherë prej tyre ne marrim edhe efekte negative. Mjekja alternative në këtë rast tregon për dobitë e gjeteve të zjera të dafinës dhe të karafilit. Përmirësimi i sistemit të tretjes. Gjetet e dafinës përmbajnë përbërës të cilët stimulojnë sekretimin e enzimave tretëse duke ndihmuar në zbërthimin e ushqimit. Karafili e plotëson këtë duke reduktuar fryrjen, gazra dhe dispepsi, duke siguruar gjithashtu dhe një proces më të qetë të tretjes. Vetit antiinflamatore. Si gjetet e dafinës, ashtu edhe karafili janë të pasura me komponime antiinflamatore. Pirja e infuzionit të tyre mundet që të ndihmojë në reduktimin e inflamacionit në trup duke ofruar një lehtësim të menjëhershëm nga kushte si artriti dhe dhimbjet e përgjithshme të kyçeve. Sistemi imunitar. Karafili është një central elektrik i antioksidantëve, ndërsa gjetet e dafinës përmbajnë vitamina thelbësore si vitamina C. Së bashku ato forcojnë sistemin tuaj imunitar duke ndihmuar trupin që të luftojë infeksionet dhe sëmundjet. Përmirësimi i shëndetit të frymëmarrjes. Vetit antimikrobike të karafilit të kombinuara me efekt qetësues të gjeteve të dafinës e bëjnë infuzionin efektiv për zbutjen e problemeve të frymëmarrjes si kolla, ftohja dhe gjithashtu kongjestioni. Reduktimi i stresit. Aroma qetësuese e gjeteve të dafinës dihet se relakson gjendjen shpirtërore, mendjen dhe redukton ankthin. Kur shoqërohet me karafil, të cilët mund të përmirësojnë gjendjen shpirtërore përmes vetive të tyre ngrohëse, kombinimi krijon një pije qetësuese për lehtësimin e stresit. Kontrolli më i mirë i sheqerit në gjak. Studime gjithashtu kanë treguar se gjetet e dafinës mund të ndihmojnë në rregullimin e niveleve të sheqerit në gjak, duke i bërë ato më të dobishme për individët të cilët janë të prekur nga diabeti. Karafili rrit gjithashtu ndjeshmërinë ndaj insulinës duke ofruar një shtresë të menaxhimit të sheqerit në gjak. Mbështetja e shëndetit oral. Karafili është i famshëm për vetitë e tij antibakteriale, veçanërisht kundër baktereve orale që shkaktojnë erën e keqe të gojës dhe sëmundjen e mishrave të dhëmbëve. Gjetet e dafinës shtojnë një efekt të butë astringent duke promovuar më tej shëndetin oral. Detoksifikimi. Ky infuzion vepron si një detoksifikues natyral duke e pastruar trupin tuaj nga toksinat e dëmshme. Gjetet e dafinës stimulojnë funksionin e veshkave, ndërsa karafili mbështet shëndetin e mëlçisë duke rritur kështu procesin e përgjithshëm të detoksifikimit të trupit. Lehtësimi i dhimbjes. Vetitë analgjezike të karafilit dhe të kombinuara me përbërjet antiinflamatore në gjetet e dafinës e bëjnë këtë pije efektive në zbutjen e lehtë të dhimbjeve. Përforcimi të shëndetit të zemrës. Gjetet e dafinës përmbajnë rutinë, një përbërës i njohur i cili është tejet efektiv për të forcuar kapilarët dhe për të përmirësuar shëndetin e zemrës. Karafili gjithashtu i pasur edhe me eugenol ndihmon në uljen e niveleve të kolesterolit dhe përmirëson qarkullimin e gjakut. Dafina dhe sistemi i tretës. Gjetet e dafinës kanë një impakt të fortë në sistemin tretës si diuretik, i cili ul edhe nivelin e kolesterolit në trup dhe reagon ndaj helmimeve ushqimore. Përmbajtjet organike të gjeteve gjithashtu ndihmojnë me tretjen dhe qetësojnë një stomak të trazuar dhe zorët.
Dafina dhe frymëmarrja. Vaji i dafinës mundet të përdoret për të lyer kraharorin, duke ndihmuar me problemet me frymëmarrjen. Nëse nuk keni mundësi të përdorni vaj, mjafton të zini ujë me dafinë dhe të shfrytëzoni avullin që do t'ju lehtësoj të eliminoni bakteret e rrezikshme të cilat gjenden në sistemin e frymëmarrjes. Por kujdes, sepse përdorimi i vajit të dafinës i ndalohet grave shtatzëna. Përmirëson shëndetin e flokëve. Nëse do që të përmirësosh shëndetin e flokëve dhe të heqësh zbogthin, atëherë përdor gjete dafine. Lagji ato në ujë dhe fërko lëkurën e kokës pas së larjes. Përbërësit e dafinës do të heqin zbogthin dhe do të zbusin lëkurën e thatë. Dafina ka efekt anti-inflamator. Një nga vlerat më të çmuara të dafinës është pikërisht se këto gjethe reduktojnë inflamacionin në organizëm. Gjethet kanë në përmbajtjen e tyre një element të njohur si partenoide që redukton irritimin në zona të caktuara që mund të jenë prekur nga artriti. Dafina ndihmon në zemrën. Gjethet e dafinës kanë në përmbajtjen e tyre acid kafeik dhe rutin, dy elementë të cilët i japin forcë zemrës tuaj. Rutina forcon kapilarët e gjakut në zemër, ndërkohë që acidi largon kolesterolin e keq nga sistemi kardiovaskular. Dafina kundër ankthit dhe stresit. Dafina ka një efekt lehtësues, çlirues dhe qetësues. Trumza, borziloku dhe dafina kanë në përmbajtjen e tyre linalol, një element i cili ul hormonet e stresit në organizëm. Ndaj, gjethet e dafinës të ndihmojnë të qetësohesh edhe në momentet tuaja më stresuese. Dafina kundër diabetit. Gjethet e dafinës kanë një lidhje direkte me rregullimin e nivelit të sheqerit në gjak. Konsumimi i rregullt i gjetheve ul rrezikun e sëmundjes së diabetit. Mirëpo, gjethet e dafinës ju mundet që t'i përdorni edhe si një shurup kolle të përgatitur në shtëpi. Dafina përbën një mënyrë efikase për të trajtuar kollën e thatë. Kura kundër kësaj kolle përgatitet shumë lehtë në kushtet e shtëpisë. Në një tenxhere ose çajnik ne ju udhëzojmë që të hidhni 2 gota me ujë dhe më pas 6 gjete dafin. Pasi të kenë nxjerrë për plot 15 minuta, kullojeni lëngun dhe lëreni të ftohet. Lëngun hidheni në një tas qelçi dhe shtoni 6 lugë gjelle me sheqer kaf dhe lëngun e një limoni. Përzijeni mirë përbërësit me njëri tjetrin dhe futeni lëngun në një kavanoz me kapak të cilin mund ta ruani në frigorifer për 7 ditë. Kompresat me gjete dafine. Gjetet e dafinës janë shumë të mira kundër bronchitit. Me to ju mundet që të bëni kompresa të mira dhe shëruese. Në një tenxhere të vogël hidhni 2 gota me ujë dhe pasi të kenë marrë val, shtoni 3 gjete dafine. Fikeni sobën dhe pas pak minutash në tenxhere hidhni një nap të cilën mund ta përdorni si kompres dhe ta mbani në kraharor. Një tjetër mënyrë është që pasi gjetet e dafinës të kenë qëndruar në ujë të ngrohtë për disa orë, ju t'i vendosni menjëherë mbi kraharor. Mirë po duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloni më parë me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.